Në të mirë masive të jenë këtu në këtë shesh për protestuar, si që thanë për afalësimi, po gjithashtu edhe në mbrojtjet kushtetutës dhe për të kërkuar llogari dhënje ndaj atyre që kanë shkelë kushtetutën. Është momenti ku zëri qytetar duhet të jetë i bashkuar dhe i fuqishëm dhe të mos lejohet një presedan i keq në Kosovë që shkelësit e kushtetutës vazhdojnë të qeverisin. Nëse ata nuk janë gatshëm si qeveri me dhënë llogari për shkelën e kushtetutës, refuzojnë me dhënë llogari, atëherë edhe ne si qytetar duhet të refuzojmë nga qeverisin shkelësit e kushtetutës.